Zbuloni Troja Resort, Hotel Restorant, një udhëtim në përqafimin e natyrës. Në përqafimin e qetë të natyrës gjendet një thesar i fshehur që pret të zbulohet, Troja Resort, Hotel Restorant. Ky vend tërheqës është një strehje qetësisë, aventurës dhe bukurisë lokale autentike që ofron një përvojë të freskët dhe të ngrohtë për të gjithë vizitorët. Si një hyrje e re në peizazhin e mikpritjes, Troja Resort fton mysafirët të zhytën në bukurinë mahnitëse të rrethinave të saj dhe në shpirtin e gjallë të komunitetit lokal, një arratisje piktureske. Troja Resort është vendosur në një fshat pikturesk ku koha duket se ndalon, duke lejuar vizitorët të vlerësojnë plotësisht madhështinë e botës natyrore. Që në momentin e mbërritjes, peizazhi mahnitës i resortit të kap emocionet. Kodra të buta, pyje të gjelbërta dhe qielli i kaltër bashkohen për të formuar një tablo të bukurisë së qetë që qetëson shpirtin dhe frymëzon. Vendodhja e resortit thekson bukurinë e paprekur të rajonit, duke e bërë atë një strehje idilike për ata që kërkojnë të shpëtojnë kaosit të jetës urbane dhe të rilidhen me natyrën. Këtu mbi zotëron qetësia, duke nxitur relaksimin dhe introspeksionin, duke e bërë Troja Resort vendin e përsosur për një tërheqje të qetë, aventurat kulinarie. Troja Resort është po aq i përkushtuar për të ofruar një udhëtim të jashtëzakonshëm kulinar. Restoranti në vend është një festë të shijeve lokale, ku çdo pjatë përgatitet me përbërës të freskët dhe me një prekje krijuese. Kuzhinierët në Troja janë pasionantë për të shfaqur trashëgiminë e pasur kulinare të rajonit dhe çdo vakt reflekton për kushtimin dhe aftësitë e tyre. Nga mëngjeset e bollshme deri te darkat e shishme, menuja është krijuar për të ngacmuar shisat dhe për të lënë dëshirën për më shumë. Pjatat e veçanta, të frymëzuara nga receta tradicionale dhe të përmirësuara me kthesa bashkëkohore, janë pikat kryesore të përvojës së ngrënies. Qoftë duke shijuar një supë të pasur, duke kënaqur me bukë të sapo pjekur, apo duke u kënaqur me një sallat të gjallë, çdo kafshat në Troja tregon një histori të tokës dhe kulturës së saj. Për ata që vlerësojnë ushqimin dhe pijet e mira, restoranti në Troja Resort është një destinacion në vetvete. Atmosfera e ngrohtë dhe mikpritëse e zonës së ngrënies, e kombinuar me shërbimin e shkëlqyer, siguron që çdo vakt të jetë një ngjarje e paharrueshme, aventurat e mrekullueshme off-road. Për ata që kërkojnë aventurë, Troja Resort është parajsa e tyre, ku ekskursionet të udhëhequra off-road janë një thirrje për të gjithë. Resorti ofron eksperienca emocionuese off-road me makina të vogla të përshtatshme për të eksploruar terrenin e vështirë që rrethon pronën. Këto aventura ofrojnë një mënyrë fantastike për të eksploruar bukurinë natyrore të zonës duke shijuar emocionin e vozitjes off-road. Duke përshkruar shtigje panoramike, vizitorët janë të trajtuar me pamje panoramike të pyjeve të dendura dhe livadeve të gjera. Projektuar për të qenë të arritshme për të gjithë, aventurat off-road të Troja Resort i përshtaten të gjitha niveleve të aftësive, nga ekspertët deri te filestarët. Çdo udhëtim është një udhëtim emocionues që kombinon eksplorimin me qetësinë e natyrës, ecje dhe eksplorim. Për ata që preferojnë të eksplorojnë në këmbë, Troja Resort është një port për disa nga shtigjet më të mahnitshme të ecjes në rajon. Resorti është i rrethuar nga një rjet shtigjesh të mirë markuara që i përshtaten të gjitha niveleve të ecjes. Qoftë duke bërë një shëtitje të lehtë në përpyll apo duke u ngjitur në një shteg malor sfidues, ka diçka për të gjithë. Shtigjet e ecjes në Troja Resort zbulojnë florën dhe faunën e larmishme të zonës dhe ofrojnë pamje mahnitëse që japin një pamje nga lart të peizazhit. Gjatë rrugës, ecësit takohen me bukurinë e qetë të natyrës, nga përrenjtë që gurgullojnë dhe livadet me lule të egra deri te pemët e larta dhe formacionet shkëmbore. Çdo hap në shteg ju afron më shumë me mrekullitë e natyrës, një vizion i ri, një ëndër në rritje. Troja Resort është më shumë se një vend për të qëndruar, është një vizion në progres dhe një ëndër që vazhdimisht evoluon. Si një biznes i ri, resorti është në një udhëtim të rritjes dhe mësimit. Çdo ditë sjell përvoja dhe mundësi të reja për përmirësim, dhe ekipi në Troja është i përkushtuar për të krijuar një përvojë gjithnjë e më të mirë për mysafirët e tyre. Ky frymëzim i rritjes është i dukshëm në çdo aspekt të resortit. Pajisjet janë vazhdimisht të përmirësuara, aktivitetet dhe shërbimet e reja janë prezantuar, dhe stafi vazhdimisht kërkon mënyra për të përmirësuar përvojën e mysafirëve. Vizita në Troja Resort do të thotë të jesh pjesë e këtij udhëtimi emocionues, duke mbështetur një biznes që është i përkushtuar për të bërë një ndikim pozitiv në komunitet, fuqizimi i komunitetit lokal. Një nga aspektet më të shquara të Troja Resort është përkushtimi i saj për komunitetin lokal. Si vetmi vend në fshat që ofron mundësi punësimi, resorti luan një rol jetik në ekonominë lokale.
Ai ofron punë për të rinë dhe për më të moshuarit, duke promovuar një ndjenjë qëllimi dhe krenarie brenda komunitetit. Stafi në Troja nuk janë vetëm punonjës, ata janë banorë që sjellin perspektivat e tyre unike dhe mikpritjen e ngrohtë në rolet e tyre. Përkushtimi dhe puna e tyre e palodhur janë shtylla e suksesit të resortit dhe buzëqeshjet e tyre të sinqerta dhe shërbimi i vëmendshëm bëjnë që çdo mysafir të ndihet i mirëpritur dhe i vlerësuar. Reflektime përfundimtare. Troja Resort, Hotel Restorant është më shumë se një destinacion. Ai ofron një përvojë që lë një përshtypje të qëndrueshme. Nga qetësia e rrethinave natyrore dhe emocionet e aventurave off-road deri te kënaqësitë kulinare dhe përqafimi i ngrohtë i komunitetit lokal, Troja Resort ofron diçka vërtet të veçantë. Ndërsa planifikoni arratisjen tuaj të ardhshme, konsideroni Troja Resort si destinacionin tuaj të zgjedhur. Këtu do të gjeni përzierjen e përsosur të relaksimit, aventurës dhe zhytjes kulturore. Dhe ndërsa shijoni qëndrimin tuaj, dijeni se vizita juaj mbështet rritjen dhe suksesin e një perle në zhvillim dhe të komunitetit të gjallë që ajo mbështet. Paketoni çantat tuaja, sillni shpirtin tuaj të aventurës dhe përgatituni të zbuloni magjinë e Troja Resort. Udhëtimi juaj në përqafimin e natyrës ju pret dhe premton të jetë një përvojë që do ta çmoni përgjithmonë. Për mysafirët tanë të dashur, komentet tuaja pozitive dhe fjalët e mira janë gjaku i Troja Resort. Ato na frymëzojnë të vazhdojmë të rritemi dhe përmirësohemi, duke siguruar që çdo vizitë të jetë më e mirë se e fundit. Ju falenderojmë që jeni pjesë e historisë sonë. Presim me padurim t'ju mirëpresim në Troja Resort, ku çdo moment është një shans për të krijuar kujtime të paharrueshme. Troja Resort, Hotel Restaurant ju pret, ku përqafimi i natyrës takon mikpritjen e përzemërt. Zbuloni, eksploroni dhe bëhuni pjesë e ëndrrës sonë në zhvillim.